Ish-ministri Ilir Beqa ishte në SPAK edhe këtë të premte për të përgjigjur masës detyrim paraqitje, i pyetur për shumën prej 120.000 lekësh të rinj që duhet i paguaj SPAK-ut për të njohur me dosjen e tij. Ai tha se prokuroria duhet të ndajë fillimisht nëse ai është person në hetim ose pa letret, siç thuhet në shkresën drejtuar atij. Siç un ju kam thënë, jam i hapur në dispozicion të hetimeve që në kryet herës dhe jam i bindur që ajo çfarë un mendoj se është drejta ime do të përballet në gjykatë dhe jo në prokurori. Për aktet hetimore, SPAK ka vendosur ndoshta një shumë prej 120.000 lekësh nëse do t'i merrni këto akte, por në fakt shumë apagu vetëm me vendim formës për si do t'i siguroni aktet prokurorisë. Dhe në spari, siç ju e dini, un jam përpjekur të jem në marrëdhënie institucionale me organet e drejtësisë, kështu që siç e dini ka patur një seancë dhe do të ketë edhe një seancë javën e ardhshme për këtë vendim. Megjithatë, për interesin e tuaj, si që ju e dini, unë jam një person hetim prej tashmë 4 muajsh. Vi këtu çdo të premte për të paraqitur në zbatim të një vendimi gjykate, si person hetim. Ndërkohë, kur kam kërkuar aktet, më është vënë përpara një urdhër i kancelarës si flet për palë të treta. Atëherë, duhet të mandajnë, jam person hetim apo jam palë të tretë? Si palë të tretë, sigurisht ka tjera çështje, po unë jam person hetim dhe udhëzimi i përgjithshëm i këdërgjusit SPAK-ut i shtatorit në lidhje 1 flet për një proces verbal që mban prokurori shënimet e shpenzimeve dhe jo personin e tim. Personin e tim në fund të hetimit, si që vendos gjykata për valon shpenzimet. Duhet të ndajnë, jam palë tret apo jam person e tim? Zoti Beqa, ju keni thënë që duhet të hetohet jo vetëm mënyra se si u bë kontrata koncesionare, por edhe zbatimi i saj. Ndërkohë që disa ditë më parë kemi parë zonën Manastirliu, pasardhësen tuaj që u paraqit në SPAK. A i referoheshi pikërisht faktit të rrjes zonës Manastirliu? Tere, e kam thënë këtë gjë disa herë dhe po e përsëris. Kam kërkuar të hetohet. Pse nuk u vun punë 2 vjet e gjysmë, por u mbajt aty, ndërkohë që nevoja ishte ulurice. Dhe ndërkohë kam kërkuar të hetohen avantazhet që ka sjell kjo kontratë krahasim me kohën kur nuk përdoret centrali sterilizimit.